Por, si ka qenë në pjesëmarrja e votuesve, deri në orën 13 të këtyre zgjedhjeve, po ta krahasonim me pjesëmarrjen e votuesve të para 4 viteve, të zgjedhjeve në vitin 2017, nëpërmjet grafikës, do ta kuptojmë se si ka qenë kjo pjesëmarrje për të parë dhe trendin, e pjesëmarrjes, pra të votimit të, në orën, deri në orën 13. Atëherë këtu janë të gjitha qarqet, me ngjyrë të verdhë është viti 2017 dhe me ngjyrë portokalli 2021. Pjesëmarrja e qytetarëve deri në orën 13 në zgjedhjet e parlamentare të 2017 dhe të vitit 2021 zgjedhjet aktuale. Shohim që në Berat është pothuajse e njëjtë pjesëmarrja e qytetarëve deri në orën 13. Në Dibër, sikur se tham që është edhe qarku që ka dhe pjesëmarrjen më të lartë deri në orën 13, është duk shumë e lartë pjesëmarrja në këto zgjedhje, po ta krahasoj me 2017-ën. Po ashtu edhe në Durrës, pjesëmarrja është goxha më e lartë në qarkun e Durrësit në këto zgjedhje krahasuar me 4 vite më parë, 24.09% me 29.51%. Po ashtu edhe në Elbasan, pjesëmarrja në këto zgjedhje deri në orën 13 është më e lartë krahasuar me vitin 2017. E njëjta gjë edhe në Fier, ku është goxha më e lartë pjesëmarrja në këto zgjedhje, 29.05% me 23.11%. Në Gjirokastër, ndryshon pak të deri më tani nga sa i kemi analizuar qarqet deri më tani, Gjirokastra ka patur një pjesëmarrje më të lartë deri në orën 13 në 2017 krahasuar me zgjedhjet që po zhvillohen sot, 26.84%, ndërsa deri në orën 13 në qarkun e Gjirokastrës kanë votuar 24.64%. Mëtej në Korçë ka një rritje e lehtë e këtyre zgjedhjeve, krahasuar me 4 vite më pas, 29.76% me 28.9%. Kuksi pashtu ka duket një pjesëmarrje e lartë e votuesve në këto zgjedhje, 38.69%, krahasuar me 4 vite më parë, 31.4%. Në Lezhë ka një diferencë të vogël mes mes dy zgjedhjeve, nga 2017 në 2021, 29.36% është pjesëmarrja e qytetarëve deri në orën 13 sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, 28.83% ka qenë në të njëjtën orë para 4 viteve. Në Shkodër, vjetre sërish, ka një pjesëmarrje më të lartë të qytetarëve në këto zgjedhje, 28.3%, kundrejt 25.1% në 2017. Gjithashtu, edhe Tirana, qarku i më i madh, ka një pjesëmarrje më të lartë të qytetarëve në votime deri në orën 13 sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me 35.59% kundrejt 30.25%, dhe Vlora po ashtu ka pjesëmarrjen më të lartë të qytetarëve në këto zgjedhje, 28.86% kundrejt 22.58% në 2017. Pra, dukshëm në të gjitha qarqet, në të gjitha qarqet është pjesëmarrja më e lartë në këto zgjedhje përveç qarkut të Beratit. Përveç qarkut të Gjirokastrës, më falni, që përveç qarkut të Gjirokastrës ku pjesëmarrja në vitin 2017 është më e lartë. Pra, një krahasim i pjesëmarrjes së votuesve me këto zgjedhje 2021 krahasuar me 2017 sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve deri në orën 13 pasi nuk është bërë ende përditësimi nga ana e KQZ-s.